أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الخلق والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، وبعد. Falënderimet tona absolute i takojnë vetëm Allahu Gjelle Gjelaluhu, Zotit të botrave, krijuesit të gjithësis. Për shëndetet, bekimet dhe mëshira Allahu Gjelle wa Ala qoftë bi më të mirën dhe zotriju në pejgamberve Muhammedin sallallahu aleyhi sallam, mbi shokët e ti besnik, mbi familët ti të ndarshme dhe mbi gjithë muslimanët të cilët e ndjekën rrugën e ti më të mirë deri në ditën e kiametit. Vazhdojmë lejen Allahu Gjelle wa Ala, pas shkëputjes së ligjëratës së fundit e cërën e trajtum çështjen e natyrës djallëzore të iblisit, vazhdojmë në vargun e ligjëratave mbi mësimin e akides. Sot hoxha ka pru një kaptin e cila muj me i lirish me titullu si kaptinë më të rëndësishme për besimtarin, andaj do të haprojmë nga dale me këto kaptina nga se janë tejet të rëndësishme. Ajo është shurut يتوقفوا انتفاء قائل الشهادة. Kushtet të cilat nëse nuk i plotëson a i cili e shprej shahadetin, dobia dhe përfitimin nga ti shahadet nuk ka mundësi moralizu. Që dhe me thonë se këtë shahadet që përmendëm në disa ligjeratat para këtyre, se shahadeti është qelësi i gjennetit. Mirë po, këtë qelës ka disa kushte, para kushte. Nëse nuk plotësohën, nuk ka mundësi me hi njeri ju në gjennet. Që do me thonë se është sendi ma i rëndësishëm për të kuptue. Andaj, do t'i përmendim disa prej kushteve, gradualisht duke argumentue se kjo është kusht i fjallës la ilaha illallah, dhe këto kushte, që është da përmendë hoxha, nuk është për qëllim neve me i memorizu apo me i qëndis në trunin ton, po është për qëllim me e qëndis në zemër, me thonë në gjuhë, dhe me manifestue në vepër. Para se me u fut në ligjërat, do ta bëj parahyrje me një ngjarje që s'e tregon njëri prej dietarëve, dhe është porosia e kësaj ngjarje tepër madhështore, nëse dina me medituë. Tregon për një të burgosur në të kaluarën, në historinë e hershme, i cili ka qenë një burgosur me vdekje, domethënë me burg të përjetshëm. Mirë po, mbretja saj kohë i ka dhënë një mundësi këti të burgosuri për 24 orë, për një ditë dhe një natë, nëse e gjenë vrimën shtekdaljen nga burgu, nga dhoma e vetë, ati i falët burgu, do t'i falët. Që do me thonë, në burg ekziston një vrimë, nëse e gjenë ku është ajo, ati i falët burgu. Dhe njeriu cili është i burgosur përjetshëm para mendon se ai ka ambicien me gjetë ku është ajo vrim. Dhe e fillon orën për 24 orë me gjetë ku është kjo shtekdalje. Dhe fillon edhe troket nëpër murr dhe lip shtekdalje dhe lip rrugdalje dhe para mendon zellin dhe dëshirën e flak mi u fal përjetësia në burg. A pas disa orëve ankohet thotë se s'ka vrim këtu. Ai afër burgit kujdestari thot, çka të nevojitet? Thot, ma jepni një çekiç. Japin çekiçin. Dhe fillon edhe godet nëpër mur, godet nëpër mur, nuk ka mundësi me gjetë vrimën. Dhe vjen afati edhe përfundon koha e caktuar. Dhe s'ka mundësi me gjetë vrimën për me dal jashtë. Dhe vin ato i thojnë patketësisht, s'ka mundësi me t'u fal burgu, nga se nuk e gjete shtekdaljen. Dhe djerst kullojnë tek ai. Kullojnë prej fatkecijës dhe prej mjerimit dhe përvlimit. Dhe i thojnë, a e di ku ka qenë shtekdalja? Thot, jo, murin e kumbo, të gjithë me vrima, nuk ka mundësi me dalë. Thot, dera ka qenë qelë. Dera ka qenë qelë. Vetëm të kështë qelë, a kone e mundur me dalë jashtë. Nga kjo ngjarje, djetarë kanë zërë shumë prej dobive. Cila është ajo?
Ky univers, kjo krijimtaria jona nga ana Allahu xhallahu ala, në këtë botë çka gjendemi neve, shumë sende mesin enigma, mesin sende të mbyllura, s'kena mundësi me u gjetë çelësin. Pse? Sepse trokasmi dhe godasmi dhe hulumtojna në vrimat të cilat s'ka mundësi me dalë për te kur gjo hiq. E ku duhet me shku? Duhet me shku të dera. Edhe me e qelë derën. Allahu këti universit i kalon derë. Nuk e ka kriju pa derë. Ku është dera? Është libri Allahu Gjellewala. A daj nëse studiojna kënë gjarje. E para është se, njëri ju në dënjarë mundet me lip lumëturien ka hdo. Nga por shumë vende. Mirë po dështon. Dështon dhe s'ka mundësi. Dhe elen derën e madhe. Por shembull njerëzit sa pak e lexojnë librin e Allahut, sa pak e kërkojnë dijen, sa pak janë të interesuar për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, për njeriu më të mirë i cili ka ekzistuar mbi sipërfaqen e tokës, ndërsa pretendojnë se janë duke kërkuar lumturinë dhe rrugën e drejtë. Rruga e drejtë është shumë e lehtë. Duhet me qelë derën. E dera është e lehtë për të qenë. Kur tham e lehtë, normal që kërkon mund, studim, lodhje, sakrificë, flijim, e kështu me radhë, mirë po duhet me aqilue. Ka thonë Aliu radhijallahu anë, kemi muridin la jusib, sa dëshiruesi, sa ai cili dëshiron diçka me arrit, la jusib, nuk aqëllon. Nuk është kushti, mund është me gjujtë me shigjet, por nuk mund është me aqilue. Andaj nga kjo ngjarje, dhe porosia kësa ngjarje është se, neve ndonjare kena derën qel, dhe lipin e përmur me qikic, se ku është tek dalja drejt sekreteve të këti universi. Hoxha thot në poezi, wa bi shuruti seb'atin qad kujidet wa fin nususi l'wahi haqqan waradet. Thot Hoxha, dhe me kusht e shtat është lidh dhe është kushzue në tekstet e shpaljes të cilat kanë ardhë si haq, si e drejt nga anë Allahu te bareke ve teala. Cilat janë shtat kushtet, do t'i përmendë Hoxha në vazhdim. Fe innehu lem jen të fi ka iluha, sepse, me të vërtet, nuk ka mundësi me përfitu, me i ba dobi, a i cili e thot shahadetin, bin nutki, a i cili vetëm e thot me gjuhën e ti, e nxjerë me dhamë të ti dhe me këtë operacionin e gjuhës, illa hajthu jes të kmiluha, vetëm nëse i plotëson këtë kushte. Që dhe me thonë shumë e rëndësishme, neve mi ditë kushtet e kësaj fjales, ma madhështore që ka egziston. Allah është la ilaha illa Allah. Nuk ka të adhuruar ilah. E kemi përmend sa kuptime i ka fjala ilah, dhe kur thojna la ilaha e dim që ka imi të thonë, dhe kur thojmë illa Allah e dim që ka imi të thonë. Nuk ka të adhuruar me merit përveç Allahu te bareke ve teala. Kjo fjal ka kushte. Pa i plotësu këtë kushte, përveç se e fladit mi vetë vetën kur gjo nuk kena bo. Ku tham e fladit mi vetë vetën, mendojmi se na jena prej atyre të cëtë e kena thonë shahadetin, si kur që është një numër shumë i dendur i njerëzve, shumë i madh i njerëzve, të cilët mendojnë se ja neve e tham la ilaha illallah dhe atje e kemi të garantuar. Shtu, jemi nun, ata mendojnë, shpresojnë, iluzion kanë, si kur jehudit dhe të krishterët. Mirë po Hoxha thotë se kjo fjale madhe ka kushtet e veta. Andaj thotë, ej, ku jide bihi, biha, intifa u ka iluha biha, fit dunja wal akhirati, minet duhuli fil islami wal fauzi bil gjenneti wal nëgjati minet nar, pra me këto kushte, kush zohët hirja fillimish në islam, pasta e dyta në gjennet. Që do me thonë se, këtu bo është bo një keçkuptim i madh i këtyre kushteve. Disa për këtyre kushteve janë kusht për në akhirat. Disa për këtyre janë kusht për në dunjo. Por shembul, dashuria ndaj kësaj fjale, nuk është kush mi thona dikujna musliman. Dikush e thot la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, nuk shohmi diçka prej tina prishje të kësaj fjale, neve nuk i thojmë atij kafir dhe se ki plotësua kushtet. Pse? Sepse dashuria është e kushtuar në zemër, nuk e dim. Mirë po neve i tregojna se nëse nuk e don la ilaha illallah, nuk përfiton në ahiret. E kështu me radhë. Mirë po janë disa kushte të cilat vlen për në dunjo, disa prej tyre në ahiret. Ajo çka neve po na intereson është me shpëtu te Allahu xhallahu ala. Nuk na intereson neve njerëzit anë llogaritin musliman apo në llogaritin jo musliman, të devijuar apo të udhëzuar. Kjo është që nuk duhet fare me ja prek vëmendjen besimtarit. Hiç, as pak zero. I gjithë synimi duhet me qenë te Allahu kur dilesh, çfarë dispozite ki? Kjo është finalja. Dita në gjikimit, njeriu mi than Allahu xhallahu ala i ki plotsua
kushtet e fjalës të cilën ti kam kërku prej teje edhe futë në xhenet me lejen e Allahut te bareke u te ala. Thot hoxha fi nusuh sil wahyi në tekstet e shpallës min al kitabi wa sunna nga Kur'ani dhe Sunneti haqqan waradat. Kan ardh haq sarihatan sahihatan të qarta, të vërteta. Pasaj ka thonë, lem jen të fi qailuha, ej qailu la ilaha illallah bin nutq, ej bin nutqihi biha mujarraden. Nuk përfiton njeri ju vetëm e thonë la ilaha illallah, vetëm me këtë shprejhje. E zhveshur nga këtë kushte, së përfiton kur gjosh asë një send. Asë një send së përfiton. Sikur që Ibn Qayyim el-Jauziyja dhe Ibn Shejkhul Islam Ibn Taymija kanë lidhë këtë meselën mas mirë të për me kuptu e kanë thonë kështu. Kur njeri ju e thotë fjallën e kufrit, thotë një fjallë të kufrit. Dhe nuk e din çka po thot. Nuk e ka parasysh çka po thot. A ban kufër ajo? Nuk ban. Argument, ka thënë argument është njeriu i cili ka hub devën. Çka ka bëj? Ka thënë Allahumma anta abdi wa ana rabbuk. O Zoti, o Allahu jam, un jam Zoti jot. Ti je robi jam. Shiko, Allahu ti ka thënë ti je robi jam, un jam Zoti jot. A ka kufër më të madh se ç'ke shprehje? Mi thon Zoti ti je robi jam. Un jam Zoti jot. La haula wala quwata illa billah. Megjithatë, pejgamberi alayhis salatu wasallam çka tha? Akhta'a min shiddati al-farah. Gaboj nga gëzimi i madh, se kish parasysh çka atu thon. Që do të thon se nëse njeriu nuk e di çka po thot, nuk e di kjo shprehje a është e kufrit apo jo, ky njeriu nuk mirret në llogari e kundërta. Nëse thot la ilaha illallah, nuk e di çka po thot. E marr me kinez, e mërë një Japan, e mërë një njëri cili nuk e di qka po thot, thuj la ilaha illallah dhe thuj, a i thot. Nuk e ka parasi qka po thot, nuk hinë në gjennet. Ska shanca. Këto sejnë duhet mi kuptu e në realitetin e tërë dhe jo me ufladit me mërrejna. Dhe jo me ufladit me iluzione. Po duhet mi studiu e sepse është mesele e hyrjës të anë në gjennet apo përfundimi në zjarë, Allahu në rujtë. Thot pas ta jo gja. Këto kushte, thot, wa ma'na istikmaluha dhe kuptimi i plotësimit të këtyre kushteve thot ijtima'uha fil 'abdi waltizamuhu iyyaha. Fot për qëllim është me u përmbajt këtyre kushteve dhe me i manifestue në veprat e tij biduni munaqadatin minhu li shay'in minha, duke mos rënë asnjë prej negacioneve dhe prishësve të këtyre kushteve. Walaysa al muradu min dhalika adda el fadhiha, dhe nuk është për qëllim mi numru këto. Me nalë një musliman edhe mi thonë, hajde numruaj kushtet e fjarës la ilaha illallah. Nuk është për qëllim kjo, nuk pëthojnë a kështu. Për qëllim është taj mi zbatu këto. Po, për mi zbatu duhet mi dit. Për mi zbatu e duhet mi dit. Wa hivduha, nuk është për qëllim mi majtë për menç, fe kem min amijin, ma në men këta. Sa njeri ju avam, i mosës të thjesht. I gjitema atë fihi, wal tezemeha, walau qila lahu u'dudha lam yuhsin dhalik. Sa avam, njeri prej avamit i është përmbajt kushteve të fjalës la ilaha illallah, i manifeston në veprat e tij, në zemër, në gjuhë dhe vepra gjymtirt, dhe nëse i thuhet atij hajt numroj kushtet, lam yuhsin dhalik, s'di mi numru, s'ka mundsi mi numru. Wa kam min hafidhin li alfadhiha, Allahu na ruaj. Sa njeriu i din shprehjet këto kushte me shprehje, yajri fiha kasahmi, i numron sikur si xhejta e shpejt. Këti numron tak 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 tak. Sa hafizi Kur'anit, nuk e di çka shakon Kur'an. Allahu na rujt. Wa tarahu yaqa'u katiran fi ma yunaqidha, dhe shef të njëjtin se bjen në ata çka e prish kushtin e fjalës la ilaha illa Allah. Çdo më thon se rezimeja e kësaj është nuk është për qëllim i numru, nuk është për qëllim i memorizu, është për qëllim me jetu me këtë shprehje, me këtë kushte të fjalës la ilaha illa Allah. Thot hoxha. E para, el ilmu, wal yaqinu, wal qabulu, wal inqiyadu fadri ma aqulu. E para, ilmi, dituria, njohja. E dyta, el yaqinu, bindja. Wal qabulu, pranimi. Gjdo një anën prej tërë dhe të asëqarojna në veçanti. Wal inqiyadu, dhe të nënshtruarin dhe kësaj fjale. Pranimi, diçka qëtër është pranimi, diçka qëtër është nënshtrim. El inqiyad. El inqiyad, shpreja inqiyada më hiti total dikun. Me hi komplet. Mu bo pjesë për bërë se asaj. O shmeransimi kuptu shprejhet arabe, që mësë me lujt me këto kushte. Fedri ma e kulu, kuptoj e mirë që ka pëtë thamë. Kuptoj e mirë që ka pëtë thamë. Wa sidku. E katërta, e pesta në fakt. E sidku.
sinceriteti. Do ta bojnë edhe dallimin mes sidqit edhe ikhlasit. Ku të folna për sidqin edhe ikhlasin, janë disa dallime të cilat e dallojnë. Wal ikhlasu edhe ikhlasi. Neve në gjuhën tonë, nëse hulumton fjalën sidq në fjalor, të del sinceritet. Po e ktheve ikhlasin, çka është ikhlasi, të del sinceritet. Nuk janë të njëjta, kanë dallime në mes vete. Wal mahabba dhe dashuria. Me dasht këtë fjalë. Wa faqaqa Allahu lima ahabba, Allahu të dhash sukses në ata çka ai e don. Allahu do më lutet hoxha për lexuesin, për nxënësin, për çdo njeri që Allahu t'i jap sukses në zbatimin e këtyre kushteve dhe ne e lutim Allahun xhallahu ala që Allahu ta mundsojë mi kuptu këto kushte dhe mi praktiku këto kushte dhe me i zbatuë deri në frymarrën e fundit që me taku Allahun xhallahu ala. Ta kemi thënë shprehjen la ilaha illallah dhe kjo është prej nimeteve absolute të Allahut ndaj neve, as pasuria, as materiali, as një send nuk krahasohet me ata që Allahu neve na ka mundsuar me thënë la ilaha illallah me dije për këtë. Me zbatim dhe me dëshirë për mu sakrifiku në maksimum për këtë fjalë. Kjo është nimeti absolut. Andaj Allahu te bareke ve teala e ka përmend. Andaj thot هذا تفصيل الشروط سبعة السابق ذكرها التي قيدت بها هذه الشهادة فأصغي سمعك فتاش في لوي مسشاريمين اهول سيشم تكتير كوشتغ فأصغي سمعك تيلا دجيمين تان ومين دين تانا دجومير وأحضر قلبك ذا سيلا زيمرن تانا بات يدر ما زيمر مي كبتوك تسيندا لإملاء أدلتها وتفهمها وتعلقها تتتياب أرغمنتت سايا e këtyre kushteve dhe ti kuptosh mirë dhe ti lidhësh për zemrën tënde dhe për shpirtin tan, thumma amel ala wafqi dhalik, pastaj puno në përputhshmëri me këto kushte, te fus bi saadeti dunya wal akhirati insha Allahu azza wa jall, e arrin suksesin, lumturinë, harmoninë në dunjë dhe në ahiret me lejen e Allahut te bareke wa taala, sikur që ka premtuar Allahu te bareke wa taala. E para, el ilmu bimanaha nëfjen vë ithbeten, kjo është e para. Dija për kuptimin e shahadetit ithbeten vë nëfjen, apo nëfjen vë ithbeten, mohim dhe pohim. Pa tjetër me ditë se kjo shahade, kjo dëshmi, diçka mohon e diçka pohon. Qka mohon dhe qka pohon. Sikur ti pyetsh disa prej muslimanëve të thjesht, Allahu inshallah ngrit vetë dijen tek muslimanët, mirëpo realiteti është ai i cili tash na e shohmi se kisha hadet pohon diçka dhe mohon diçka, thot nuk kuptoj kur gjë për kësajna. Unë e kum thon shahadetën edhe e priti pe Allahu xhallahu ala me fund xhennet. Ignoranca është e stërzmadhuar tek neve, e stërzmadhuar. Ky shahadet nuk është fjalë. Me paskon është fjalë e Abu Jehli kur ka ardhur te pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thon o ti djali haxhës tem, pse s'penal këtë armitësi? Ka thonë, thumani një fjalë e nali, në venë e nali. Ka thonë, qka po do? Ka thonë, kelime, një fjalë. Ka thonë, ashra, pi mu i ki dhejtë. Ka thonë, vësh një fjalë, që pi ti jabë dhejtë, nale armitësien. Ka thonë, qka po do? Kullu la ilaha illallah, thuni la ilaha illallah. E ka unë shkrijinë dhe ka hecë. Do më thonë, e ka kuptu qka po thotë. Qikur njeri jutë kër i thu sot, dëshmia la ilaha illallah e mohon të gjikuarit të dikush tjetër përveç Allahu te bareke ve teala. Op, kur se ka ditë se kjo është pjesë përbërëse e kësajna, nuk ka mundësi me kuptue se të zgjedhurit e dikujna si përfacues në kodifikimin e halalit dhe haramit është ajo e cila ndanë shahadetin në gjimë se priri shket. Kur se nuk mundët me kuptu këta. Andaj ilmi, dituria është kusht i domosdoshëm për me qenë shahadeti i pranuar të Allahu te bareke wa taala. Andaj thot el awwalu el ilmu bi ma'naha al muradu minha nafyan wa ithbatan al munafi lil jahli bi dhalik. Thot patjetër me kuptu se ky shahadet pohon diçka dhe mohon diçka dhe me largue jehlin, me hek jehlin, me kuptue mirë si duhet. Qal Allahu te bareke wa taala fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Allahu Gjellar argumentohet tash pëse ilmi, diturija është kusht për me përfitu për e kësa fjallë dhe me qenë e dobish me kjo fjallë në dunja dhe në akhirat, ka thënë Allahu Gjellar në surë al-Muhammed, fa'lem ennehu la ilaha illallah. Dije se nuk ka të adhuruar me merit përveç Allahu te bareke wa ta'ala, was të gëfir li dhembik, pas taj kërko fali për gjunahin tanë.
o li mu'minine, o li mu'minat, pas e për besimtarët dhe besimtarët e kështu me radhë. Tash, fa'lem, ennehu, dhije, kujti drejtojt kjo fa'lem, për nga merit alai salatu e salam, hape Ibn Gjeririn, e Tabari, tefsirin madh vjetër, qka eksiston, pasaj Ibn Kethirin, ma vonë, pasaj Bagavijun, në mes, dhe shikone që fa'lem kujti drejtojt. Fa'lem ja Muhammed, në tefsir ka, fa'lem dhije o Muhammed, tash parashtrot për kja, subhanallah, Muhammedi ka ardhë, i vetë minjeri, si përfundimtar i kësaj, i këti misioni, me na imësu la ilaha illallah, Allah dhe dhije ti mas pari. Që e të regon se neve sa kena gjehel për këtë fjallë. Nëse Muhammedit a.s. mi thotë, Allah, mësojeti, la ilaha illallah, argument, djetarë thojnë Ibn Gjeriri, li enë hadhihil aje fi suratin Medenije. Argumenti është se kjo sure ka zbit në Medenije, në Medine. Mas shumë viteve, mision të kryer të pejgamberis, Allahu i zbrit ajet mësoj la ilaha illallah. Dërsa nëse shikon gjendjen e njerëzve, disa prej tyre që janë nalmi mësu kushtet e fjalës la ilaha illallah. Po fatkeqësia ku është? Fatkeqësia është ata të cilët mendojnë se i kanë mësu këto mesela dhe tash vetëm pritet në mes adnit dhe firdosit me hidikun. La haula wala quwata illa billah. Afa aminu makrallah. Allahu xhallahu thot në Kur'an, a mos janë njerëzit të siguruar nga kurthi Allahut? Kurth Allahu të ban. Kurth të ban kurth? Kur ti nuk ja jep hakun dhe hisën e duhur, fa'lem, dije, kërkoj e dijen. Nëse nalmi me shiku sahihun e Bukharit. Sahihu Bukharit është libra ma madhështore pas Kur'anit. Andaj nëse doni me përfitu ilm të madh, të fort, bazik, që s'ka mundësi me shkull kur kush, filozofia ma e madhës në ta shkull ata, pas Kur'anit, të jemi të qartë, pas Kur'anit, është sahihu Bukhari. Sahihu al-Bukhari i ka hadithet më të vërteta tek pejgamberi alayhi salatu wassalam. Shikoni si ja ka filluar Bukhari. Kapitena e parë e ka librin të ndarë në libra. Kitab me kitab, kitab pasaj kapitena. Libra e parë Kitabu Bad'ul Wahy, libri fillimi shpalljes. E përmendëm në ligjëratën e kaluame se Allahu xhallahu ala ajetin e parë çka ka zbrit, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Lexo me emrin e Zotit tani cili ka kriju. Qa kanë thonë disa për djetarve? Pse s'ka thonë Allah, mendoni. Mendoni, po ka thonë lexoni. Sepse nuk mund është me mendu pa lexu. Qa mendon ti? Kjo i besë si kur mi thonë një fëmijës, mendo. Qa të mendoj aj? Aj mas shumë dhe qka mund është me mendu am një loj të aluje. Pse se nuk ka të lexume? Po kujti thonë të mendo? A ti cili ka një bagazh të madh të leximit, të informacioneve, të njohurive, dhe i thuhet mendo, pra kombinoj dhe përzi informacionet që ka i ki dhe del me konkluzat të sakta. Kjo është pra. Allah pastaj ma dhonë ka zbrit sure, mendoni në të qilin, në tokën e kështu me radhë. Mirë për para kësaj që ka thonë, iqra. Andaj nuk i thuhet fëmijës mendo, pa ti imsohet, shkrojat. Neve, në krasim me shpalljen, jemi si fëmi, zero jemi. Andaj, fillimisht të thuhet, iqra, lezo. Pastaj meditojna. Amë me çka me medituam, mbi çka me ndërtuam meditimet tona? Me çka me ndërtu? Sahih al-Bukhari, Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, Allah e mëshiroft, thot Kitab Bad'ul Wahy, fillimi i shpalljes, që do të thon ti fillimisht që marr këtu te Kur'ani kimunal. Kimunal shumë kimunal, jo pak. Kimundal kimudjersit. Andaj në këtë kapitull çka prua? Shikoni Bukhari është për njerëz më inteligjent çka ka ekzistuar. Më inteligent, nuk marrë lezon historien. S'ka njëri më inteligent se Bukhariu. Andaj disa prej dietarëve kanë thënë, ti shkon Bukhariu te sahabët, i shkon sahabja më i madh. La haula wala quwwa. Po pse nuk ka kon? Si ju dash Allahut më vonë, muslimanëve ju dash më vonë. Domethënë fillimisht i vjen te shpallja. Pastaj çka ka bëru? Kitabul Iman. E dyta është Kitabul Iman. Duhesh me u njoftuar me besimet. Pastaj ka thon Kitabul Ilm. Kitab libri dijes. Pse këto të parat? Ku është Kitabu Tauhid? E fundit. E fundit është Kitabu Tauhid. E disa djetarë kanë thonë, pse Kitabu Tauhid e fundit? A i cili donë me përfundu me Tauhid, duhet njerë mi sakcu këto, mi shoshit mirë këto kaptinat e para, mësa një fund atje, Kitabu Tauhid përfundon me Kitabu Tauhid. Në librin e shpallës, çfarë hadithi ka prua? Ka prua hadithin, të gjithë ndoshta e keni të njohur, se si ka ardhur shpallja pejgamberit alayhi salatu wassalam. Kur i ka ardhur Gjibrili, i ka thonë, iqra, që i ka thonë, ma ana biqari.
Ka thonë, unë nuk jam lexues. Ka thonë, ikra. Ka thonë, ma ana bi qari, unë nuk di me lexue. Edhe çdo herë që i ka thonë, ikra, pejgamberi alayhi salatu wasallam thotë, fa ghattani hatta belaga minni el juhd, au el jahd, di lexime. Më shtrëngoj ke Gjibrili qatë shumë, më përfshike me shtrëngimin e ti, deri sa e arrike maksimumin e shtypjes. Belagani, më ka shtyp mua shumë. Ibn Hajar al-Asqalani, qka thot? Thot, maksimum qka mundet mu shtridh njeri. Kjo qka argumenton? Sa i cili do shiron me mësue këtë shpallin e Allahu Gjelle wa Ala, duhet me u djërësit që kur është drësit për nga meri alai salatu salam. A do me mësue për shpallis? Ka dal pak. Nuk ka mund t'i kështë shpallet. Inna se nulki alejke kaulen, thëkile. Në sure Muzemmil, minjëherë e tre ta sure që ka zbrit, që i ka thonë, o ti mbuluar, nuk ina të zrip hajgare, as muhabete, as gjepura, as dokra, as palavra, as legenda, ajet i Allahut, qka duhet me ba? Thëkile, a eran kjo, është eran, qjeli dhe toka e ka refuzu. Fë është fëkë në minha, eran është të zëtë kjo, në nuk mujna me bajtë. Fë hamele hal insan, insan e ka morë. Mirë po njeri është asë që i prirë natyrën ti, bere se e kriju në këtë punë. Edhe kur ta këshish mas 5 vetë vithu, ma me në ki morë një përgjëtësi, pas në harua. Shtu është i prirë njeri ju, i marë përgjëtësit dhe nuk i realizonë. Allahu Gjellewale në përmjetë se njëjarës, ka në mësonë në përmjetë njëjarës e pengamerit Alehi Salat, e ka shtërëngu Gjibrili, e ka djërësit. Që ka ndodhë me pengamerit Alehi Salat o Selam? Pengamerit Alehi Salat o Selam, jam friksu e qëtë shumë, deri sa nuk e disha kam e shku ka shpia. Para me ndone? Prej shtipjes së madhe. Na e kena mësu shpallin dhe një harë kështu? A ki ledzu na e jetë kurse ki kuptu edhe me dal djerësit edhe mu shtetsu edhe mu piklut? Pse s'pe marvesh? Kështu janë gonë sahabët. Andaj ka shku të Khadija radhiallahu anha dhe i ka thonë dethironi, dethironi, zemmiloni, zemmiloni. Mbulomni, mbulomni se jam friksue. Shpalli është e ranë, lezar. Shpalli atë donë mund. Shpallja don sakrificë, nuk është hajgare, nuk mësohet shpallja Allahut çajtore, nuk mësohet shpallja dhe libri Allahu xhallahu me muhabete. Duhet mulos është seriozitet i madh. Andaj pejgamberi alayhi salatu vesselam është për njerëzve të cilat i është thënë atij fa'lam, dije se nuk ka të adhuruar me merit përveç Allahut te bareke ve teala, pastaj kërko falje për gjunohin tan. Është një ndërlidhshmëri se i Qutbi, Allah e mëshiroft pak pikthemi Saidit se na duhet sa herë, Allah e mëshiroft dhe pranoft si shahid tek ai. Sejdi thot, kjo ajet është i çuditshëm. Njëri thot, mësoje la ilaha illallah, pastaj bën istighfar. Çfarë ndërlidhje ka? Çfarë ndërlidhje ka? Njëherë mësoje la ilaha, pastaj bën istighfar. Thot subhanallah. Po njëri nuk mundet mi bëj istighfar, mi kërku falje dikujt, derisa ta di kush është ai, sa i madh është. Çfarë sifat e ka ai? Çish i lipti falje Allahut, por sa ta njeriu i kërkon falje Allahut, çat shumë sa e di se sa i madh është ai. Andaj Ibn Qayyim al-Juzi ka thon, njohja më e madhe është njohja e sifateve të Allahut. Ta dish se Allahu Gjellola është me ti e gjdo vend. Edhe ti normal se i kërkon fali Allahu Gjellola. Për nga meri alai salatu sëmë s'ka pas gjuna e mirë, po një qenë heri ka kërku fali Allahu Gjellola. Inni le estaghfirullahe, fil jomi mi e të mërra në një tërsmetim, se bëjin e mërra. Një qenë herë apo 70 herë? Një qenë herë. Estaghfirullah, estaghfirullah, estaghfirullah. Kërkoj fali a zotë për ti e kërkoj fali. Për çka? Po e din madhrijen. E din madhrijen Allahu te bareke wa teala. Ajetja të rëthët Allahu Gjellu wa Ala, illa men shahide bil haq, wa hum ja'lemon, thët Allahu Gjellu wa Ala, përveç atyre të cilët dëshmojnë me haq, la ilaha illallah, wa hum ja'lemon dhe ta edin. Thët Hoxha, ja'lemon e bi kulubihim ma'na ma në taku bihi bi elsinetihim. A ta edin që shka janë të shqiptua? Ja edin shka janë të shqiptua. Kërë dhush la ilaha illallah, shka i të thonë pash Allahun? I të thonë një fjalë, ma e madhe shka eksiston. Ma e madhe që ekziston. Andaj është hak e kësaj fjale, hak i robrisë tonë, ndaj Allahut, me mësu për këtë fjale, me sakrifiku për këtë fjale, mu djerësit për këtë fjale, dhe pastaj me jetu me këtë fjale dhe përputhje me këtë fjale. Andaj ka thënë Allahu Gjellora, sa ata e din. Ka thënë Allahu Gjellora, ajet tjetër. Shahid Allah, ennehu la ilaha illahu. Ka dëshmu Allahu për vetë vetën e ti, qenjën e ti absolute, se nuk meriton të adhurohet askush përveç ti, subhanahu wa ta'ala, wal melaike dhe melaqet, wa ulul ilmi qaimin bil qist, dhe ata të cëtë bartin dije dhe kanë dije, njërës të dijes edhe ata dëshmojnë. Thot Ibn Qayyim el-Jauzije, shikone subhanallah,
Allahu i ka rëndit njerëzit që ka e din do me thanje në shahadetit la ilaha illallah dhe kanë dije të sa janë se kjo ajet është në surë Ali Imran, Allahu e përfundon këta se këta janë njerëz të rasikhu në fil ilm, të ras në ilm, të thellum në dije, të thellum në dije. Në cilën dije? Në dije në Allahut. Këtu nuk hem mjekësia, as fizika, as biologjia, as shkencët e dunjas komplet. Dhahiraten min el hayat ed dunya, kjo është e dukshmja prej jetës kësaj bote. Dija e vërtet është me njoft Allahun Gjelle Gjelaluhu. Andaj, në këtë ajet të Ibn Qayyim el-Jauzi është sekret i madh, e para. Allahu e ka bashkuar në një rënditje vetë vetën, me laqët edhe ulul ilm. Ata njerëz e dijes. Andaj është hak i njerëzit që ketë zel dhe dëshirë të rënditet këtu të ulul ilmi, të njerëz e dijes. Të njerëz e dijes. Mirë po, Allahu Gjelluara e ka kërkuar për njerëzve dijen. Thotë Allahu Gjelluara ajet tjetër. Kul, hel jestawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun inma yatadhakkaru ulul albab. Thuaj, a janë të barabart ata çka din me ata çka nuk din? A janë barabart? Çka thot Ibn Abbasi? Është interesant se këtë ajet disa e keqë përdorin dhe abuzojnë me këtë ajet dhe thojnë se kjo është për qëllim a janë barabart ata çka i din shkencat me ata çka s'e bën. Kjo është pallavër, kjo s'ka të bëjë me këtë. Ibn Abbasi thot: "Hel yastawi alladhina ya'lamuna ma'ani la ilaha illa Allah wal ladhina la ya'lamun?" Shikoni Ibn Abbasin turxhuman al-Qur'an, shpjegusi Kur'anit thot: "A janë barabart ata çka e din çka do të thon la ilaha illa Allah ata çka s'e din? S'janë barabart. Nuk janë barabart. Pse s'janë barabart? Se kë ka kuptuar misionin jetësor, kë tjetër s'e di. Kë nuk tjetri nuk e di." Thot Allahu xhallahu ala tjetër: "Inma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama." Vërtet frikën Allahut realisht ja kanë vetëm ulemat. Ulemat, atësët din. Këtu ulemat, një sharim të vogël, nuk është për qëllim diploma, nuk është për qëllim shkollim, nuk është për qëllim fama, dhe gjyshmëria, publiciteti i madhë, njerëzit të njohin shumë, jo. Është për qëllim që ti me pas dije të vërtet me të cënë ka ardhë Allahu Gjelluala të këpengameri sallallahu aleyhi sallam dhe e zbaton këtë dije dhe manifeston në gjimtirët e tua. Ka thënë Allahu te bareke ve teala ajet tjetër. Të gjitha këto ajete argumentojnë se kjo shahadet zban dobi pa e ditë çka po thuhet. Pa e ditë çka po thuhet dhe pa u lodh dhe pa sakrifikue për me kërku çka po thot Allahu te bareke ve teala nëpërmjet këtij shahadeti. Thot Allahu xhallahu ala: "Wa tilka al-amthal nadribuha lin-nas wama ya'qiluha illa al-alimun." Dhe këto janë shembujt që i kemi sjellë në Kur'an. Dhe thot Ibn Qayyimi, krejt shembu që ka janë të sjellu në Kur'an, për çka janë? Për me dëshmu sa i meriton të adhurohet. Subhanallah il-Azim. Ja e juhën nasu duribe me thalun festemi ule. Thot Allahu Gjellon Surit Hajj, oj njërës, është sjellë një shembu në dëgjën e mirë. Thot Ibn Qayyimi, para Allahut ka mu përgjith qdo njeri që ka se ka mendu që këtë shembu në surën Hajj me meditimin matë madhë. Pse? Allahu ka thonë ja e juhën nasë, oj njërës, këtë njërzit. Duribe me thalë, është një shembull, festemi ule, dëgjone mirë, inë në ledhine të dëuna minduni, ata që ka i lutni përveç Allahot, lejnjë këllu kudhu beben, së mundën me kriju një mizë, walau i gjithë të ma ule, edhe nëse i bashkohen krit njerëzit kësaj, këti krijimit, së në krijoj, një mizë së në krijoj, subhanallah, sa e vogël është, miza jeton 20 dita për 30 dit, këta që ka mirën me studimin e mizave, kanë ardhë përfundim se 20 dita për 30 dit, krije se vogël, nuk shifët fare, së mundën me kryuë. Ua lau i gjithë të ma ule, edhe nësi i përbashkohen të gjithë njerëzë dhe të bohën bashkë. Ua in jes lubuhum u dhuba bushejën, la jes të nkidhuhumin. Tash Allah e të regon dopsijën tjetër. E me bo miza mi i morë diqka njerëzve, ata kur së nja morin? Shënë sa dopsijë ma është. Miza me ta morë ti një sen, edhe me ikë. Kur së në zënë? Allah në përmet këti shembull, a thotë, o ju njerëz, shumë doptini. Sot do që mendoni se jeni të fuqishëm dhe të fort, mizën nuk keni mundësi mundesh me ta. Ta merë se jeni, ta vjedh, edhe të sënë e zë. Edhe Allahu në fund thot, da'ufe talibu vel matlub. Edhe pse në realitet janë edhe miza, edhe talibi, njëri ju, janë të dopt. Në një transmitim tjetër, në një tefsir tjetër, edhe i adhurumi, edhe adhurus janë të dopt. E Allahu u gjelëv këto shembull për çka i sjell, për na me menduë. Na me menduë. Allahu thot, shembuj që ka i sjellë në Kur'an, la ya'qiluha illa al-alimun, vetëm njerëz të dijshëm, vetëm njerëz që jetën e tyre nuk e harxojnë në sejnë të kota.
kjo jeta jona vëzni është shumë e madhe, nesër mujna me vdek, pas nesër. Kur kush nuk e di? Kullu nefsin dhe e katul maut. Gjdo nefs ka me shijue vdekjen. Wa ma të dri nefsun bi eji ardhin të mut dhe asë një shpirë se di kur ka me vdek. Edha e që ka vdek kur se ka dit kur ka me vdek. Adha dhe shka shkojnë luft nuk e din kur ka me vdek. Vetëm Allahu. Mirë, po këto frimarje kanë qmim. Këto të qmimët, këto të larta, këto margaritartë, mësi jep këtë e këtë. Po shfitzoj që ti shifsh vlerën e tyre para Allahu te bareke ve teala. Pastaj ka pru një hadith nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, të cilin e ka nxjerr Imam e Muslimi në Sahihun e tij nga Uthmani radhiyallahu an, se ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illa Allah dakhala al-jannah. Hadithi është kështu. Men mata, kush vdes, përfundon jeta e tij. Wa huwa ya'lam, dhe ai duke e dit. Si tash ndryshon hadithi. Por sa ta kush nuk i përmbledh hadithet me një vend, vend me devijime. Kush murxhit çka kanë me rak veç hadithin men qale, kush thot. Thot të hadithe tjera as që janë shlojnë silbile. Pejgamberi alayhi salatu wassalam na thot neve, kush vdes wa huwa ya'lam, në gjuhën arabe është një gjendje e cila mësohet, një rregull, se kur të vjen kësh preja wa huwa ya'lam, pra el hal, gjendja e tij e fundit është se ai ka vdek me dije. Për fjalën la ilaha illa Allah, dakhala al janna, futet në xhennet. Futet në xhennet. Ço do të thonë se nëse njeriu vdes, thot la ilaha illa Allah, po se diçka po thot, a futet në xhennet? Jo. S'ka shansa. Sigur që Ibn Qayyim al-Jauziyja ka thonë edhe të shpreha men shahide, kush thot la ilaha illallah, ka arë shpreha kush dëshmon. Qka është dëshmia? Dëshmia është muajene, me padi, qka me sitë të tu. Kur thuj dikush, a dëshmon për që këtë vejpër? Në gjikat qka thuhet? Thuhet, a dëshmon, a e ki pa? Për shemull, Ali radiallahu anë ka nërë tre njerëzi për me dëshmu se njani ka vjedh. I ka rejtë të tretë, ka të dhe të kam gjikë. Pse, se se kanë pas të katërtin. Të tretë kanë dëshmue. Andaj në shëriat nuk është letë me dëshmue. Në dëshme dhënë, vallaj e kumë pa me sytë e mi. Sikur që ka thonë Shekhu Lisemi më të imi e kur dëshmue njeri për zina, se ka pa dikush zina, qëfar kërkohet? Ka thonë me e pa sikur lapsin në ngjyrë. A mund është me dëshmu që ashtu? Jo e kumë pa valla i pash bash. Ska kështu i pash bash. A dëshmon sikur lapsin në ngjyrë? I përbashkum? E kjo është e vështirë. E për me dëshmu du është me pa. Andaj edhe në shahadet. E shhedu, dëshmoj. Qa dëshmon? E dëshmoj se nuk ka të adhuruar me merit përveç Allahu te bareke ve teala. Andaj në këtë hadith dëshmohet dhe kërkohet që njeriu ta mësoje la ilaha illallah me bindje. Pasaj ka dhënë kushti i ditë hoxha el yaqinu el munafil i shek. Yaqini, bindja e cila është e kundërta e dyshimit. E kundërta e dyshimit. Këta me lejnë Allahu Gjellu Ala, dhe të shqirtojnë dhe të hulumtojnë në ligjeratën e arshme. Andaj, rezimeja e kushtit të parë është që njeriut nuk i bandobi para Allahu te bareke ve teala dëshmia la ilaha illallah. Nëse aj nuk ka njohuri dhe nuk ka dije dhe nuk ka dituri se çfarë po thot dhe çfarë ngërthen kjo në vetveten e saj prej domethënieve. Andaj, la ilaha illallah është nuk ka të adhuruar me të gjitha llojet të adhurimeve, duke filluar nga ibadeti, nga ligjvënia, nga të nënshtruarit. Allahu është i vetmi i cili, nga dashuria, vetë në ilm hin dashuria. Se kur e di se Allahu është më i madh, ti nuk mundesh me dash dikën tjetër. Se njerëzit i dojnë vetëm të mëdhojt. Njerëzit i dojnë të mëdhojt. Ibn Qayyim al-Jauziyja ka thënë pse njeriu e do vetveten? Se mendon se është i madh. Se mendon se është i madh. Njerëzit i dojnë vetëm të mëdhojt. Subhanallah. Adhe njeriu, kur mendon madhështi për vedetën, era e të ledhi të kha dhe ilahe u hawa, a e kipon njeriu një cilë e merë për ilah, mund të ajë është la ilahe illa nefsehu. A thot dikush kështu? Nuk thot me gjupë, po thot me vepër. Nuk ka ilah për vetë se ilahit, qka e kam mrejnë a une? Allahu në arrujt, nga epshet e mshefta dhe vetë pëlqimet e mshefta. Me rëndësi, përfundimi kësaj është se njeriu duhet mi kushtu e ko, fjales la ilahe illallah, të mësoje me zel, me dëshirën e flakt, dhe me u përvluë pas kësaj fjale
të ta japë maksimumin që ta kuptojë se çka do të thonë la ilaha illa Allah, dhe le ta di se kjo është shumë e shtrenjtë dhe se Allahu te bareke ve teala ka kushzue me mundin më të madh. Ka thënë Allahu xhallahu ala alladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama almuhsinin. Le ta di çdo kush se kush lufton për neve, lufton jahadu fina, lufton maksimumin. Kjo është Mekkije. Kjo është Mekkije, nuk ka të bëjë me luftën klasike. Është Mekkije, kush lufton maksimumin a jep? Për neve, çka për neve? Për mësimin e fejes Allahu te bareke ve teala, lanahdiyannahum. Kena mi udhzuar ato. Që do të thonë udhëzimi është i kushzuar me luftë, me sakrificë, me flijim. Me flijim të kohës tonë. Andaj lusim Allahun te bareke ve teala që Allahu xhallahu ala ta ngritë vetë dijen tonë për la ilaha illa Allah, ta ngritë dijen tonë për kuptimin e fjalës la ilaha illa Allah, dhe lusim Allahun xhallahu ala që Allahu te bareke ve teala ti mundsoje muslimanëve të cilët përkatësohen te feja Allahu xhallahu ala ta kuptojnë realitetin e kësaj fjale, realitetin e kësaj dëshmie dhe ta kuptojnë realitetin e fuqisë e cila është brenda kësaj fjale. E gjithë fuqia që ekziston është vetëm në fjalën la ilaha illa Allah. Dhe realitetin e saj, normal. Të tjerat janë këtë batil. Vë ma ba'd el haqqi illa e dalal. Pas haqit, qëka ka arë në tëfsir? Pas haqit Allahut. Pas haqit s'ka vetëm dalal. Këtë batil është. Andaj Allahu xhallahu ala kullu men aleha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Çka ekziston ka me përfundue përveç Allahu te bareke ve teala. Lusim Allahu xhallahu ala që Allahu te bareke ve teala ne mësojë me jetu me këtë fjalë, me vdekë me këtë fjalë, me taku Allahu xhallahu ala si musliman dhe si besimtar ndaj tina. Lusim Allahu xhallahu ala që Allahu xhallahu ala të mëshirojë me mëshirën e tina. Lusim Allahu xhallahu ala që Allahu musliman kudo që janë të ndihmon, të dobët e muslimanëve Allahu të mëshiron dhe të forcon. Lusim Allahu xhallahu ala që Allahu xhallahu ala të burgosrit muslimanëve Allahu të liron. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim walhamdulillahi rabbil alamin.